Përshëndetje të ndëruar në zënës, mësimi që do të mësojmë sëtë në lëndën e historisë për klasën e nëndë, ka titullin Pozita ndërkomtare Shqipëriz dhe politika e vetë izolimit. Ky mësim në librin e historisë të klasës e nëndë është në faqën 150 dhe në faqën 152. Pra, kur flasim për politikën e jashtëme të Shqipërisë dhe për pozitën e sajnë dërgëmtare, pa dyshim se duhet flasim edhe për personalitetin e Enver Hoxhës. Këtu paracitet në tri pamje. Pra, paracitet në pamin e par, i veshur si Marshal Tito, duke dashur ta imitante atë, në pamin e dytë paracitet duke imituar Hrushovin, pra me kapele sovjetike, dhe në pamjen e tretë paraqitet duke imituar me një farforme veshin e atëhershme të Macedonit. Pra përveç aspekteve politike që në këtë kuj ka kopjuar Enver Hoxha nga pushtetarët e tjerë politik, pra pushtetarët e mëdhen politik, siç kanë qenë Stalini, Enver Hoxha, po mendoj Tito apo Macedoni, ai ka kopjuar edhe veshin e tyre dhe për të kuptuar më detajisht rreth orientimit politik të Shqipërisë pas lutës dytë botërore, pse Shqipëria u rendit në anën e shteteve komuniste dhe pse nuk u orientua nga shtetet e tjera demokratike të Evropës lindore, më afton ta shohim vetëm këtë marrëveshje, e cila është një marrëveshje sekrete mes udhëheqësit në atë kohë kryeministrit Churchill të Britanisë së Madhe dhe udhëheqësit të Bashkimit Sovjetik Stalinit, e cila është një marveshje për ndarjen e Evropës lindore, përka si zonave të influencës politike në këto shtete, ku përveç shteteve si Rumania, Greqia, Jugoslavia, Hungaria e kështu me radhë, Shqipria nuk përmendet në këtë ndarje, por, si pas disa historianve, kjo është logaritur tashmë si pjesë e Jugoslavisë, dhe në njërën anë, kurse në anën tjetër mund të këtë qenë edhe fakti që këto shtete, përka si shë madhe dhe bashkimi sovjetik, ose udhësit e tyre, Qërqili dhe stalinit, nuk e kanë konsideruar të rëndësishme që e në Shqipëris për bolë shteteve të tjera të cilat ishin shumë të rëndësishme. Dhe po ashtu, marveshja që sa po pomë, është shkruar nga vetë qërqili në një marveshje sekrete, mes ti dhe Stalinit, e cila është bërë në vitin 1944 pas konferencës që ishte mbajtur në Moskë. Njëkësështë orientimi i Shqipëris drejt blokut lindor ishte i pashmangë shumë me qenë se komunistët tashmë e kishin marë pushtetin në Shqipëri dhe kishin shpoqër hapur mbështetjen dhe orientimin e tyre drejt Jugoslavisë duke u bërë alatët më të ngusht me ta. Apo edhe me shtetet tjera, si që ishte bashkimi sovietik, i cili në këtë kohë ishte shteti më i fëqishëm komunist. Po ashtu Shqipëria kishte e shtetëzuar për ka sishtë marë pronat dhe pasurit e kompanive angleze, amerikana apo të shteteve tjera, cilat ishë në Shqipëri, dhe kjo kishte ndikuar që qeveria shqiptare të mos njëhej si qeveri legjitime nga ona shteteve përëndimore, me përjashtim të shtetit të Francës, dhe një kosisht, në acarimin e mardhënjeve me këto shtete kishtë ndikuar edhe incidenti në kanalin e Korfuzit, ku kishtë në humbër jetën 44 marinar britanik, dhe kjo kishtë ndikuar në acarimin e mëtejshëm të mardhënjeve të Shqipëriz me shtetet përëndimore. Pra, Shtetet përëndimore vazhdonin të mëse pranonin qeverin komuniste edhe për shkak të mënyrës e ardhës në pushtet, pros gjedheve ju të lira, por edhe për shkak të interesit që në këtë rast nuk e kishin për njohur qeverin shqiptare, sepse nuk ishin më ardhënje të ngushta me Shqiprin, Shqipria nuk ishte shteti madhë dhe në këtë rast nuk ishin interes që të kishin lidhe të ngushta politike me Shqiprinë. Këtu paracitet e në Verhoxha, në i cili në këtë kohë ishte kryeministër dhe ministër i ashtëm i Shqipëris, në konferencën e Parisit të mbojë të rëmënimin e 146, dhe në këtë konferencë shtete si Greqia dhe shtetet e tjera kërkonin që Shqipëria të rëndimë, në fakt drejt shteteve, apo në rral të shteteve humbëse të luftës o dytë botrore pasi që nga teritori shqiptar, Italia kështë e filuar pushtimin e Greqis, dhe kjo ishte shkaku pse Greqia kërkonte që ose Shqipëria të orientohe drejt shteteve të cilat e kishën humbur të luftën e dytë botrore, ose të orientohe drejt shteteve të cilat tashme duhet i paguanin dëmshpërblim dhe të bënin favore teritoriale Greqisë. Pra, fokusi kryesor i politikës së atëhershme shqiptare kështë të qenë orientimi i ngush drejt mardhënjeve me Jugoslavin, cilat mardhënje nga aspekti politik dhe ekonomik erdhen duke u këthyër edhe në mardhënje ekonomike, sepse në mënimin në 146 Jugoslavia dhe Shqipria nënshkruan nëshkruan të atë marveshje që njëtë si konventa ekonomike, e cila parashikonte në rrëtë por koordinimin e planeve ekonomike, të cilat zakonisht bëheshin për një periudhë 4 apo 5 vjeçare, mande i barazimin e monedhës mes dinarit jugosllav, do dhe, dhe lekut shqiptar dhe bashkimin doganor midis dy shteteve që në fakt do të thoshte humbje e pavarësisë së Shqipërisë dhe kthim të Shqipërisë në Republikë të Shtatë të Jugosllavisë. Një në partin komuniste kështë e filuar të fuqizoj një grupë shumë i madhë pro Jugoslav, me në krye Koqi Dzozën, i cili kështë të shërbyrë si minister i brendshëm dhe i cili pasë prishër së mardhënjeve të Shqipëris me Jugoslavin, ekzekutohet nga vetë pushtetit që e kishtë ngritur. Shqipëria po ashtu rëzikohej, pro si që thamë të përfshiej në Jugoslavi dhe ta ahum të pavarësi në saj, një kostisht prisha e mardhënjeve më disë bashkimit sovitik dhe Jugoslavis, bërë që Shqipëria të orientohi drejt bashkimit sovitikë. Këtu është më rëndësi të përmendim që mardhenit mes bashkimit sovjetik dhe Shqipëris në një rënon, këshin qenë mjaft minjera, mirë po në vitin 1948 për që këtë asë, të ashtu i tërës Inform Biro, uh, Jugoslavia dhe bashkimit sovjetik këshin prishur mardhenit mes dhe tyre, dhe në këtë rast Shqipëria mes Aleancës me Jugoslavin dhe Bashkimin Sovjetik kishte zgjedhur këtë fundit, për dirësa arsye në ndër cilat, sepse Bashkimi Sovjetik ishte shtetë shumë i fuqishëm, i cili mund t'i garantën të Shqipëris ndi të fushave të ndryshme. Pra, nga kjo kohë, Shqipëria, si që thamë bështeti, tërsisht orientimin e soj drejt Bashkimin Sovjetik, qoftë ka aspekti ekonomik, qoftë ka aspekti politik, e kështu me radhë, po ashtu nga bashkimi sovjetik mori ndihma financiare, ndihma ushtarake dhe ndihma industriale, dhe kjo ndikoj që shumë ekspert të lëmive të ndryshme nga bashkimi sovjetik të venin në Shqipëri dhe të ndimonin në ngritje në hidrocentraleve, fabrikave e të objekteve të tjera me rëndësi infrastrukturore dhe po ashtu shumë student shqiptar shkuan të studiojnë për fushat të ndryshme në bashkimin sovjetik. Një herit, Shqipria më një 1955 u bë antare e paktit të Varshavës, e cila ishte një aliancë ushtarake, kundërshtare e NATO-s, dhe në të cilën bëni pjesë shumica e shteteve komuniste me përjashtim të Jugoslavisë, Shqipëria më pas doli nga traktati i Varshavës, më njime në 1968, kur bashkimi sovjetik shulmoj që Dhe këtu për të apuar ndikimin e politike sovjetike në Shqipëri, mi aftën të shohim këto dy fotografi. Fotografia e por që gjendet në anën e majtë, është bërë në vitin 1947, dhe është bërë gjatë vizitës së në Verhojës, në bashkimin sovjetik. Kurse fotografia e dytë para qëtë uh, bustin e Stalinit apo në monumentin e Stalinit të cili ishte vendosu në Tiron në vitin 1951 dhe kishte qëndruar aty deri në vitin 1990. Pra prafërsisht për 40 vjetë mund në mes të Tiranës ishte edhe për mendoria, apo në monumenti i Stalinit uh, dhe vlenë të teksohet po ashtu se kur Stalini kështë ndruar jetë më 5 mars 1953, Shqipria kështë shpolur heqë më pak se 2 javë ditëzije. Mirë po, aspekt me nësi që vlenë të eksojmë sa i përket kësoj periude, është fakti që pas vdekjes e Stalinit në bashkimin sovjetik ishte filluar jashtu quajtur destalinizim, ku dënoheshin krimet e bëra gjat udhëheqjes së tij. Po ashtu Enver Hoxhës ju rrezikua pushteti i tij personal dhe në këtë formë për ta ruajtur pushtetin e tij u orientua drejt marrëdhënieve të ngushta me Republikën Popullore të Kinës, me të cilën po po ti domethën marrëdhënie të ngushta Uh, si dhe mos nga vitin 1961 -19, dhe në vitin 1978. Po ashtu, këtu mardhënje ishin aqë të ngushta dhe aq të afer të aso vlinë kësot fakti se me propozim të, rezolutës e Shqipëris, Kina ishte pranuar si antare me të drejta të plota në organizatën e kumëve dhe vashkura më 1972. Një herit, gjatë kësaj kohë, pro nga vitin 1990, 69 dhe në vitin 1978, logaritët se ndima në format të ndryshme, qoftë ekonomike, qoftë paisit të ndryshme ushtarake apo industriale, Shqipria ka përfituar nga Kina hiqë me pak se 5 miliard dolar. Një kosisht, pas prishjes me Kinën në vitin 1978, pasi me vdekin e Mao Tse Dunit në vitin 1976, Kina e kështë ndryshuar kursin e soj politik, edhe pse ishin në pushtet ende komunistët dhe janë e, ende sot edhe më tutje, dhe nuk, ish, nuk e kishtë e partë në vëjshme që të kishtë e mardhenje ashtë të ngushta me një shtetë vogël si Shqipria, me të cilin nuk e lidhë të asë një përveç ideologjisë së përbashkët, pro komunizmi. Kështë që u orientua drejt alatve të rinë politik dhe ndohë që një politik më pragmatike. Një kosishtë, pas prishtës së Shqipëris me Kinën, Shqipëria nuk lidhe aliansat të tjera me shtetet më dha, fuqishme, që u bashkimin sovjetik, Jugoslavin, apo shtetet e tjera, deri në rënjen e plotë të sistemit komunist më në 1992. Pra këto paracitën postera propagandus të cilët paracitnin mëtsin mes shqiptarve dhe kinesve dhe e cila në atë ku ishte mjaft e zhvilluar dhe në, nive, në nivel mjaft të lartë. Dhe si dhe tyrë tashmë, keni që pasi ta keni ledzuar edhe mësimin i cili gjendet në liber, shkruani komentet e juaja për këto qështje. Pra, për orientimin e Shqipërisë drejt blokut lindor, për arsyet pëse Shqipëria urendit drejt blokut lindor dhe pse nuk mundi të renditej në anën e shteteve demokratike. Një kosisht duhet të shkruani për mardhenjet e Shqipëris me Jugoslavin, qka i ka karakterizuar këto mardhenje, dhe po ashtu edhe për aspektin ekonomik të këtyre mardhenjeve. Kurse dëtyra ose nëndëtyra e tretë, është që të shkruani për sfidat dhe probleme të pozitës ndërkomtare të Shqipërisë. Për sui dasi, si u pranua qeveria shqiptare nga politika botrore, si ishte qasja shteteve të tjera në konferencat dhe organizatat e ndryshme rajonale e botrore, e kështu me radhë. Një kosisht, ju rekomandojmë, pra këto nuk janë obligime, por rekomandime që të shikoni dokumentar ku përshkruhen mardhenit e Shqipëris me Jugoslavin, ose dokumentori Tito Enver, dokumentar në njën e Stalinit, i cili përshkruan, dhe më thonë, mardhenit mes Shqipëris dhe bashkimit sovjetik, dhe dokumentarin 7700 km, i cili është një dokumentar që përshkruan mardhenit mes Shqipëris dhe Kines. Ka që kishim për këtë orë. Gjitha këto materiale do të ngarkuar në vefoqën e Ministrisë Arsimit dhe cilat mundeni t'i gjeni dhe t'i shfrydzoni në një shumë të thjesht. Ju falenderoj për vëmendjen dhe deri në orën tjetër, mirë mbetësht.